Genau, ein bisschen mehr, ein bisschen mehr. Kein Ersatz, der heute hier schon ist. Hem işe işte bakın, o kadar köyü bakın. O zaman ne yapayım? Hacı olarak hoş beğendi, 5 bin okul bir ağaçla aşağıdım. Krishtarimi filloi të prapet në Azerbajxhan gjatë jetës së dishepujve të Jezu Krishtit. Prapje e krishtarimit në Albaninë e Kaukazit lidhet me emrat e apostujve Bartolomeu e Tadeu, si dhe Elizeut dhe Marit, student të Tadeut. Përpjekjet e Elizeut quan në themelimin e kishës së parë të krishterë të Kaukazit, e cila u bë famshme si nëna e kishave lindore në fshatin Kish, në rajonin aktual të Shakit. Më vonë, komunitetet e krishtera u shfaqen edhe në vendet e tjera të Albanisë së Kaukazit, dhe kështu u krijua Kisha Apostolike e Albanisë. Në vitin 313, në të njëjtën kohë me perandorinë romake, krishterimi u shpall fesh tetërore në Albaninë e Kaukazit. Në vitin 2013, ne festuam 1700 vjet të kësaj historie në kishën e Shën Elizes. 1700 yıl Hristiyan'a devlet dini kimi. Çünkü 313. yılda... Krishterimi ishte feja shtetërore në tokat e lashta të Azerbajxhanit. Sot, ka një trashëgimi të pasur kulturore në manastiret dhe kishat e Azerbajxhanit. Në këtë periud, u ndërtuan tempuj të mrekullueshëm të krishterë të Albanisë, si manastiri Amaras, kisha Kilsadag, Tempulli Mamruk, Tempulli i Lakit, Bazilika e Gumit, kompleksi i manastirit Khudavang dhe kompleksi i kishës Mingaçevir. Kisha Apostolike e Albanisë u bë autokefale e pavarur që në vitin 340. Pas rënjes së Albanisë së Kaukazit dhe përfshirjes së saj në Kalifatin Arab në vitin 705, Kisha Apostolike e Albanisë hyri në një periudhë rënjeje. Megjithatë, gjatë sundimit të princit Hasan Xhalal në shekullin e 13, ndikimi i Kishës Apostolike të Albanisë u rrit. Në vitin 1240, Xhalal ndërtoi tempullin e mrekullueshëm Ganjasar Kazinadag. Në vitin 1511, manastiri Ganjasar Kazinadag u shndërrua në selin e katolikëve të Albanisë dhe më pas në qendër politike të mbretërisë së Albanisë në Karabakh. Me pushtimin e Rus të territorit të Azerbajxhanit veriut në fillim të shekullit të 19, Kisha Apostolike e Albanisë u mbyll përgjithmonë, pasi qeveria cariste filloi një zhvendosje masive të armenëve, shërbëtorëve të tyre besnik nga Irani e Turqia në Azerbajxhanin e veriut. Regjimi kolonial i Rusisë cariste u përpoj të forconte kontrollin e tij në rajon me ndihmën e tyre. Prandaj Perandoria Ruse zgjodhi të mbronte interesat e popullsisë armene, si dhe të kishës gregoriane armene. Duke përfituar nga kjo mundësi, Kisha Gregoriane Armene i kërkoi qeverisë cariste shfuqizimin e përhershëm të katolikozatit të Albanisë. Si rezultat, katolikozati i Albanisë u shfuqizua me dekretin e carit të Rus Nikolaj i Parë me 11 mars 1836. Në këtë mënyrë u bën një padrejtësi historike. Ermenët pra gelende shumica e këtyre kishave ishin bosh kur armenët erdhën këtu. Por në atë kohë kishat nuk u shkatruan, ishin monumente shumë të bukura. Islami ishte tashmë dominues në atë kohë. Duke përfituar nga toleranca e popullit Azerbajxhanës, Rusia cariste vendosi armenë në këto troje, dhe donte të krijonte një vend të krishterë. Armenët e përdorën gjithashtu për qëllimet e tyre. Armenët u vendosën në kishën e Albanisë nga Turqia dhe Irani, dhe ata na e hoqën këtë trashëgimi kulturore. Armenët përvetësuan dhe falsifikuan kishën tonë. Bizden uzaklaştırdılar. Ermenler onu dırnarası demeli. Hem berpa işlerinde hem de onu dogmalaştırdılar. Sahtalaştırdılar. Azerbaycan pasardhësit e Albanisë e Kaukazit janë Republika e Azerbajxhanit dhe Azerbajxhanasit.
Politika e gregorianizimit dhe armenizimit hasi në rezistencën e popullsisë së krishterë vendase. Duke mos dashur të luteshin nën udhëheqjen e prifterinjve armenë, populli UDI, që ndoqi kishën apostolike të Albanisë, i shkroi një letër për të protestuar carit rus në vitin 1867. Në atë letër, ata shprehnin refuzimin e tyre, qoftë për të bashkuar edhe në tempujt e lashtë të Albanisë së krishterë, të vendosur në dispozicion të prifterinjve gregorian armen. Pas pavarësisë së Azerbajxhanit, kisha e Albanisë ishte një ringjallje trashëgimisë në Azerbajxhan. Këtu Albano Udit luaj një rol të veçantë. Ne nuk kemi një komunitet aq i fortë sa të mund të krijojmë gjithçka në mënyrë të pavarur. Sot, ne shohim mbështetje të madhe nga populli i Azerbajxhanit. Ne e shohim atë nga qytetarët e thjeshtë. Sot e shihni sa të ftuar kemi. Ata vinë na vizitojnë. Kjo është mbështetja më e madhe për ne. Por dua të theksoj gjithashtu se një nga mbështetjet më të mëdha sot është mbështetja e presidentit ton, Zotit Ilham Aliyev, dhe fondacionit të liderit kombëtar Heydar Aliyev. Më pas shohim mbështetje nga organizatat qeveritare, Ministria e Kulturës, institucionet e fes dhe Komiteti Shtetror. Dua të theksoj gjithashtu se administrata fetare muslimanëve të Kaukazit dhe veçanërisht Sheiku Ul Islam Allah Shukur Pasha Zadeh na mbështet. Ju e dini se si kryetari i komunitetit ton, unë jam një antar i bordit këshillues. Armenët, të cilët u përpoqën të ndërhynin dhe të shkatronin gjithçka që të kujtonte Albaninë e Kaukazit dhe kishën apostolike të Albanisë, nuk mundën të zbatonin plotësisht planet e tyre tinzare. Populli UDI, i cili aktualisht jeton në rajonet Gabala dhe Oghuz të Azerbajxhanit, ka ruajtur traditat fetare të kësaj kishe lindore të lashtë deri më sot. Pas rivendosjes së pavarësisë shtetërore nga kombi Azerbajxhanas, dy komunitete fetare Albano UDI u regjistruan nga shteti. Vërtetohet nga faktet pamohushme historike se pasardhës të vetëm të trashëgimisë madhështore të prekshme kulturore të Albanisë e Kaukazit janë Azerbajxhanasit. Kisha ortodokse ruse është tregusi më i madh i krishterë në Azerbajxhan për nga numri i adhurusve. Krijimi i kësaj kishe në vendin ton daton në fillim të shekullit të 19. Azerbajxhani është një vend në të cilin krishterimi u shfaq që shekullin e parë. Ne dim se, si apostujt vet ose dishepujt e tyre më të afërt, vinë në këto troje. Në tokat e Albanisë e Kaukazit, në tokat e Atropatenit të lashtë Azerbajxhanit dhe në tokat e vende pefqinje. Dhe që në kohët e largëta, këtu shfaqen komunitetet krishtera, të cilat në fakt nuk kanë ekzistuar kurrë për 20 shekuj. Ndonjëherë këto komunitete ishin në pakicë, e ndonjëherë në shumicë. Nje perestavali sushestavat. Gjatë bumit të naftës, në fund të shekullit të 19 dhe në fillim të shekullit të 20, shumë specialistë dhe punëtorë të kombësive të ndryshme nisën të mbërrinë në Baku. Mes tyre, kishte shumë rusë. Në vitet 1889-1899, në Baku u ndërtua kisha më madhe ortodokse ruse e Kaukazit të Jugut. Në ceremoninë e hedhjes së themeleve të këtij tempulli madhështor, të ngritur për nder të Aleksandr Nevskit, mori pjesë cari rus Aleksandri III dhe familja e tij. Më duhet të them se Azerbajxhani është një vend unik, në të cilin përfaqësues të kombësive të ndryshme, kulturave të ndryshme dhe pikpamjeve të ndryshme fetare kanë bashkëjetuar paqësisht dhe jetojnë këtu për shumë shekuj, madje edhe prej 1000 vitesh. Për më tepër, Azerbajxhani është një vend ku të gjithë përfaqësuesit jetojnë në paqe, në harmoni dhe në fqinjësi të mirë. Dhe sot po flasim për faktin se multikulturalizmi dhe toleranca, këto koncepte, janë të ngulitura në gjenet e popullit Azerbajxhanas. Natyrisht,
Kjo nuk do të thotë as pak se ju apo unë kemi diçka në gjenet e mia që më nxit për të mbajtur një qendrim të tillë. Ajo flet për stresën kulturore, nivelin kulturor që populli Azerbajxhanas e ka rritur për gjatë shumë shekujve. Что-то, что меня располагает вот к такому отношению. Это говорит о культурном пласте, о культурном уровне определенном. Molokanët, të cilët jetojnë në fshatin Ivanovka të rajonit Ismaili, janë një nga komunitetet e krishtera në Azerbajxhan. Molokanët është një nga emrat e vendosur degës proslave të krishterimit, e cila u krijua në perandorinë ruse në shekujt e 17-18. Disa prej tyre u internuan nga qeveria cariste në Kaukaz, përfshirë në Azerbajxhan. Molokan të parë në Azerbajxhan u vendosën në rajonin e Karabakut, Varenda, në vitin 1832. Dukoborët mund të përmenden si një tjetër komunitet fetar. Në Azerbajxhan, ndjekësit e këtij sekti u vendosën në fshatin Slavyanka në vitin 1844. Vizita e Papa Gjombalit të dytë në Azerbajxhan ishte shumë domethënëse për ne. Unë kam marrë gjithashtu pjesë edhe në pritjen e tij në Baku në maj 2002. Në atë kohë, ai u pritë shumë mirë nga udhëheqësi kombëtar i Azerbajxhanit Heydar Aliyev edhe nga e gjithë shoqëria. Edhe pse Papa ishte tashmë shumë i moshuar dhe pak i sëmurë, populli Azerbajxhani tregoi ndaj tij mikpritje dhe respekt të vërtet. Kjo vizit i dha shtys ringjalljes së kishës katolike dhe forcimit të marrëdhënieve. Zoti President urdhëroi ndërtimin dhe përcaktimin e tokës për ndërtimin e kishës. Щоб католицька церква була виділа часто для стройки церкви, так як стара я вже не було можливо встановити на тому місці, де була ми получили. Кështu me mbështetjen e Vatikanit, në vitin 2008 u ndërtua një kishë katolike e re dhe madhështore. Которая была освящена за присутствие кардинала Бертоме в 2008 году. Bumi i naftës në Baku në fund të shekullit të 19 dhe në fillim të shekullit të 20 çoi në një rritje të numrit të katolikëve. Mes tyre kishte mjek, farmacist, inxhinier, arkitekt dhe profesionistë të tjerë. Emigrantët katolikë të Bakut ishin kryesisht me origjinë polake. Në vendin tonë, katolicizmi vjen pas ortodoksisë dhe protestantizmit për nga numëri ndjekësve. Pavarësisht për masave të vogla, komuniteti katolik në vendin tonë merr pjesë aktive në jetën publike dhe angazhohet në aktivitete bamirësie. Protestantizmi nisi të përhapet në Azerbajxhan gjatë periudhës së Rusisë Cariste. Luteranizmi dhe pietizmi janë lëvizjet e para protestante që u përhapën në Azerbajxhan. В Азербайджане существует свобода вероисповедания. В зависимости от того, Liria e fesë ekziston në Azerbajxhan, pavarësisht besimeve. Secili person zgjedh besimin e tij, qoftë ai katolik, ortodoks, judaist, musliman apo protestant. Kisha jonë është kishë protestante. Наша церковь лютеранская
Она протестантская. Все. Të gjitha besimet jetojnë në paqe dhe harmoni në Azerbajxhan. Nuk kemi pasur kur konflikte mbi baza fetare. Dhe kjo është një politikë fetare dhe multikonfesionale, që është prioritet për shtetin tonë. Baza e kishës sonë u mbështet nga Heydar Aliyev. Fal politikës së tij të drejtë, kisha jonë u rikrijua sërish, e cila ka përjetuar shtypje në vitet 30, në kohën e Stalinit. Shtypje përjetoi jo vetëm kisha jonë, por edhe shumë kisha, përfshirë edhe ato myslimane. Була создана наша церковь, була воссоздана заново наша церковь, которая в сталинское время, в 30-е годы, пережила репрессии. Репрессии пережила не только наша церковь, но и многие из церквей, включая и мусульманство. Ну, слава Богу. Por, фал Зотит, фал политикës së drejtë të presidentit ton, Ilham Aliyev, kjo politik vazhdoi deri në ditët e sotme, dhe ne kemi mundësinë të kryem shërbesën e Zotit në kishë. Kirche. Duke u përballur me persekutimin dhe shtypjen gjatë periudhës sovjetike, protestantët fituan mundësinë për të vepruar lirisht pas rivendosjes së pavarësisë shtetërore të Azerbajxhanit. Aktualisht, protestantizmi në vendin tonë përfaqësohet nga degë të ndryshme. Përveç ndjekësve ortodoksë rusë, Azerbajxhani është gjithashtu shtëpia e adhurusve të kishës ortodokse georgiane. Ata banojnë kryesisht në rajonin e Gak, i cili është streha e 4 tempujve ortodoksë georgianë. Të gjithë këta tempuj ortodoksë georgianë u ndërtuan në fund të shekullit të 19. Duke filluar nga shekulli i 19, u shtua edhe numri i armenëve, të cilët migruan dhe u vendosën në Baku. Me qëllim organizimin e vendeve të kultit, ato ju dhanë sinagogës së pashfrytzuar të kishës gregoriane. Për shumë vite u krijuan kushte për faljen e armenëve. Megjithë politikën pushtuese naziste të Armenisë kundër Azerbajxhanit dhe azerbajxhanasve, kësaj shtëpie kulti e njohur si kisha gregoriane në Baku, nuk ju shkaktua asnjë dëm. Sot në Azerbajxhan, përfaqësuesit e të gjitha besimeve fetare kremtojnë së bashku ceremonitë fetare. Dyert e vendeve të shenjta fetare janë të hapura për njerëzit. Është e lirë për të lutur dhe mbajtur rituale. Të gjitha objektet fetare, xhamit, kishat, sinagogat, mbulohen nga kujdesi i shtetit. Një nga tiparet që karakterizon Republikën e Azerbajxhanit në botën moderne është mjedisi i tolerancës së lartë dhe veprimtaria e lirë e feve të ndryshme. Azerbajxhani është me interes dhe rëndësi të veçantë për një sër institucionesh botërore në aspektin e tolerancës fetare. Atë dhe u ynë konsiderohet si një vend shembullor për sa i përket tolerancës fetare.